Sa je tifoz i vërtet i futbollit, sa e njeh futbollin, sa e njeh lojtarët tanë, hajde të shohim. Përshëndetje, jemi me Kevinin. Kevin, sa je tifoz i futbollit? Jam tifoz i futbollit një 70% 70%, i hajde. jetës ja kushtoj futbollit. 70% nuk ky. Dush me i ditë. Hajde. 30 euro, 30 GB. 30 euro, 30 GB. Okej. Pyetja më e thjeshtë, kush është kapiteni i Kosovës? Për momentin, Jo, kështu. Amir Ramoni, Sa golla i ka dhënë deri tash Vedat Muriqi me Mallorcën? Deri tash i ka jap 19 golla. Ku lun Vedat Muriqi? Mallorca. Se tash do më. Qysh quhet stadiumi i Kosovës? Fadil Vokrri. Ku lun Arianet Muriqi? Në Sassuolo, Amani? Napoli. Edhe pyetja e fundit, ku lun Dion Gallapeni? I Poloni! Po, bre. E dita. Fituesi 30 euro dhe shfrytëzoj mirë internetin për sot. Faleminderit shumë, faleminderit shumë, respekt. Fitora. a? Faleminderit, fitore kismet. Faleminderit. Qa duhet bësh? Shkarko aplikacionin Super Sim dhe bëhu pjesë e këtij super shortejot për 1000 euro super cash. Kosova!